Rreth 13.000 familje të pastreja kanë aplikuar pranë Bashkisë së Tiranës për t'u trajtuar me një nga programet sociale të strehimit. Drejtoresha e shërbimit social në Bashkinë e Tiranës Anisa Rustemi shpjegon në një intervistë për televizionin Channel One procedurat e aplikimit që duhet të ndjekin të interesuarit për të blerë një apartament me kredi të butë. Qytetarët do duhet i drejtohen njësisë administrative ku ata janë të regjistruar për plotësimin e formularit të strehimit, i cili vërteton që ata nuk kanë një banesë ose një ambient që mund të përdorin për banimin e tyre, dhe më pasi të kenë aplikuar në njësinë administrative, të plotësojnë gjithë dokumentacionin e nevojshëm dhe të personalisht të dorëzojnë pranë pritjes së qytetarit në Bashkinë Tiranë. Neve kemi 13.000 aplikime për kërkesë për strehim, nga të cilat 91% e tyre janë për personat të cilët nuk kanë absolutisht asnjë strehim. Ndërsa në lidhje me programin për kredite buta, në momentin kur kemi propozuar vendimin në Këshill Bashkiak, kemi pasur 1800 dosje. Ky është një program i cili përfundon në vitin 2017. Do janë 1000 familje të cilat do të kenë përfituar nga subvencionimi i kredisë së butë nga Bashkia e Tiranës. Për të përfituar nga programi i kredive të buta të strehimit me interes 3%, për aplikimet të reja do të ketë një muaj kohë në dispozicion, ndërkohë që lista e parë përfituesve parashikohet të miratohet në muajin qershor. Ne kemi nisur thirrjen në datën 8 maj, e cila ishte dita e hënë ku kemi nisur zyrtarisht njoftimin për publikun për këtë program. Sipas udhëzuesit operacional, kjo do jetë një periudhë kohe prej një muaji, që do thotë mbaron në 8 qershor. Të gjitha dosjet, të cilat do kenë përfunduar sa aplikuarin në Bashkinë Tiranë deri në datën 8 qershor, do i nënshtrohen vlerësimit të komisionit të strehimit dhe më pas lista e miratuar kalon për miratim në Këshillin Bashkiak. Në miratimin e Këshillit Bashkiak, ajo listë e përfunduar i kalon bankës së nivelit të dytë. Të gjitha familjet të cilat do të përfitojnë nga ky program do të kenë një interes të qëndrueshëm për gjatë gjithë kohës zgjatjes së kredisë, e cila është deri në 20 vjet, prej 3%. Prioritet në përzgjedhjen e përfituesve do të kenë çiftet e reja. Rustemi sqaron se struktura e familjes ka ndryshuar për t'u dhënë më shumë mundësi aplikantëve që të përfitojnë. Mënyra se si është projektuar është për t'i dhënë prioritet çifteve të reja. Niveli i ardhurave ka ndryshuar sepse referenca ishte ajo e vitit 2012. Ajo që ka ndodhur me strukturën e familjes është që ne kemi bërë pak më fleksibël. Pra një familje e cila është me 1 deri në 3 anëtar mund të ketë një nivel të ardhurash për të përballuar një garzonjere. Pra ose 2 deri në 4. Fakti që kemi dhënë strukturave të familjes dy alternativa për të përfituar nga ky program, e kemi bërë që të japim sa më shumë mundësi njerëzve për të përfituar. Paralelisht me programin e kredive të buta të strehimit, Bashkia e Tiranës ka mbështetur me bonus qiraje 320 familje të pastreja që jetojnë me të ardhura minimale, sikurse ka bërë edhe ndarjen e 385 apartamenteve sociale në Shkozë.